Policia vendore e shkodrës ka marrë në pyetje tre shtesit e ndaluar një dit me partë dyshuar si bashkëfundorit kryesor në vrasjen e shtesit nartë bolia pas ditën e 20 marsit. Kështu të ndaluarit nga nga e policisë së shkodrës kanë muar akuzat nda tyre, duke thënë sa ta nuk kanë asë një lidhje me vrasin e 32 vjeqarit i cili u qëllua me një zët plumba në fshatin gru të njësisë së rëthina në shkodrë. Policia ndaloi shtetasit Gilbert Toma, Kleandro Toma dhe Alfred Martini si bashkëpuntor në vrasje, dërsa shpalli në kërkim shtetasin kësë i dyshuar si autori vrasjes të nartë polisë. Të tretë ndaluarit kanë deklaruar pas janë marrë në pyetje sa ta nuk kanë asë lidhje me vrasjen dhe më hojnë gjdo akuz tyre. Policia vendore në njoftimin e saj bëri të ditur se dyshohet se këta persona kanë djegur gjatë gjithë ditës me mjetin tipa udi viktimin në Art polia. Më pas, e njëj makinë si pas policis është bërejtor pas këqyre së kamerave të siguris duke kaluar tek ura e mesit në vendin ku autori dyshuar ka djegur motorin tip të maks me cilin dyshohet se ka kryer vrasjen. Kjo makinë e cila dyshohet se kanë djegur viktimin dhe me pas dele edhe tek vendi ku djeg motorit e kamrave të siguris ka quar policin në ndalimin e tele Mjeti tipa Udi është në prëndësi të shterasit Alfred Martini, cili është një prej të ndaluarve. Këj fundit, ka pranuar se është makina e tij, por ka deklaruar në polici se këtë mjet ja ka dhënë që në mëngjesin e 20 marsit shtetësit KS i shpallur në kërkim dhe 27 vjeçari që dyshohet si autori i vrasjes ja ka kthyer mjetin në orët e pasdites pretendon i Alfred Martini. Ky fundit bashkë me dy të ndaluarit e tjerë, Gilbert Toma dhe Kleandro Toma, kanë deklaruar se ata nuk kanë qenë fare në makinën e fjalë, me cilën policia dyshon se është ndjekur viktima dhe më pas është transportuar autori i dyshuar pas djegjes së motorit. Nga ana tjetër, policia dyshon se ishte as i KS është ekzekutori me pagesë, ndërsa ende nuk është arritur që të shkohet tek motivet që quan në vrasjen e 32 vjeçarit në Artpolia, ndërsa pista e vetme deri më tani mbetet e kaluara e tij para 8-9 vitesh në Itali, ku është dënuar me 4 vite për prostitucion, trafik kokaine dhe vjedhje me thyërje të dy banesave, policia e shkodrës vion hetimet për zbardin e plotë të kësa i vrasje.